experiencë të madhe pune 36 vite, nuk jam pak kontribut në këtë institucion. Ti ke ngjitur majat me shumë punë, shumë sakrifica, me shumë dinjitet, me lodhje. Por nuk e mendon që je i pazëvendësueshëm. Njeriu duhet jetë i hapur, bëhet më dimensional dhe fillon, po njëkohësisht të largohet me dinjitet. Në këtë moment mu thye pak zemra. Pse? Të moment e jetës që unë po bëja këtë shkallë, Këtë proces, e pash veten të më njanuar, të pavlerësuar, sikur, si të them ardit, që të merej mendimi im, të futesh atë unë, të jepja atë çka kisha eksperiencë të madhe në këtë punë, ta trashëgoja, të kisha mundësi t'ja jepja brezave.